Qyteti i braktisur, bunkeret, tunelet dhe mbetjet armatimeve janë trashëgimi me shumë interes për vizitorët vendase të huaj. Për to as investitori nga Amerika e as qeveria jonë nuk ka dhëndo një mesaj nëse do të ndërthuren me luksin apo do të fshihen nga harta e ishullit. Fraksionet që mund të shfrytëzohen dhe janë pjesë ushtarake e një ishulli ushtarak që ka qenë tërësisht i tillë, janë tunelet e nëndeshme, janë pjesa e armatimeve që gjenden akoma aty, janë ato molet që realisht kanë shërbyer për disa shtete, që nga Romakët deri tek italianët fundin në 47-ën, kështu që aty përveç pushimeve në ato gjire që ekzistojnë, gjatë më komode do tjetë një muze që tregon pikërisht zanafillën e Sazanit dhe historikun e tij, një muze tjetër që tregon fortifikimet, mbase që është muze natyral, fortifikimet që e bënin siç është përmendur dhe në atë kohë të pakalueshëm Sazanin. Rregulloria ushtarake e Sazanit ka bërë që një numër i kufizuar vizitorësh ta kenë parë ishullin nga brenda, si para ashtu edhe pas vitit 1990. Kjo rregullore strikte mund të shfuqizohet shumë shpejt me statusin që do të marrë ishulli në shërbim të turistëve. Megjithatë, natyra e investimit duket se do të bëjë të kushtueshme hyrjen dhe qëndrimin.